Po ndiqni podcastin Miqësisht e Lida. Miq, po ndiqni podcastin Miqësisht e Lida. Episodi 131. Kam shumë kënaqësi të sjell sot një bisedë që kam bërë me një prej personave që unë me shumë dashuri quaj pasuria jonë kombëtare. Zënjusha Rafaela Rica. Dëgjim të këndshëm të pjesës së parë. Miqësisht e Lida. Welcome, Miss Erve. Edhe mi që kone kemi sa nga pyetjet kanë ardhur, si që thash, dhe unë i kam inkorporuar në dhe që flasim bashkë. Dhe bëja vetëm një panoramë të vogël të personat që kam përballë, duke u nisur nga përjetesa ime private. Dhe përjetesa ime private është të njohur sa njerëz, janë bekuar punojnë me sa njerëz cilët në Shqipëri dhe jashtë saj për shqiptarët bëjnë shumë. Duke lënë gjurmë të cilat në fakt janë aq të vlefshme sa në kohët tona janë të arta. Dhe kjo nuk ka të bëjë fare me bërjen lajka të njërit apo tjetrit, s'kam asnjë arsye as unë, edhe Rafi që është Rafaela që është nuk ka asnjë arsye. Vetëm arsye pse jemi këtu është, nëse në tregun e punës do ketë disa persona që nga biseda jonë sot do të mësojnë të paktën 2-3 hapa çfarë mund të bëjnë, ose do të nxiten dhe dalin nga kjo blixhu e përgjithshme që është në motë dhe në gjërat e përgjithshme dhe dalin në një ngjyrë. Ky është qëllimi i sotshëm. Është shumë kënaqësi që jam e ftuar sot në kanalin Emi Consulting and Coaching. Kam pas dhe fatin që për një vit të mentorohem nga Elida. Ka qenë shumë kënaqësi edhe përpos kënaqësisë ka qenë një gjë tepër e vlefshme. Unë e them gjithmonë, nuk është asnjëherë vonë për të mësuar, edhe këtë duhet ta bëjmë derisa të vdesim. Kështu që janë 100 sa vjetësh që kanë bërë vetëm ta dinë, por flasin për këto fjalë. Ajo ka një skaletin që do të thoshë një farë rregulli në këto pyetje që ne bëjmë. Po pyetja e parë është themi e kaluarën, e sotshme dhe ardhmja. Në të kaluarën, nëse unë them gjithmonë që janë disa persona që unë i konsideroj pasuri kombëtare. Arsyeja është që ti ke zgjedhur të bësh diçka në Shqipëri. Dhe ke zgjedhur ta bësh në nivelin më të lartë të mundshëm. Në njoftimet që kisha bërë ishte një që kush mund të jetë në kryeqytetet botërore që bëjnë rregullimin një make-up të jashtëzakonshëm të kryeqytetit për 10 ditë bëhet tak. Dhe të vënë në nivele që ne jemi, nuk ka asnjë ndryshim për shembull nga Gjermania apo nga Parisi, Gjermania, Franca dhe të tjera. Pra jam duke thënë, ekselenca e asaj që ju bëni dhe që ti drejton, për mua është në niveleve që është pasuria jonë. Në fillimet e tua, kur fillove me icebergun, a mund të themi që ka qenë një kohë relativisht paralele me këtë që jemi sot, apo ka qenë më e lehtë për të bërë biznes? Kur më ke thënë herën e parë në një nga sesionet tona që je pasuri kombëtare, më erdhi kështu si turp. Sepse thash edhe atëherë dhe po e përsëris dhe tani që të mbash këtë është një përgjegjësi shumë e madhe. Nuk e di nëse jam pasuri kombëtare. Por vetëm një sekond. Kur themi që poetët e shkruar kur janë të lindur si Mimoza Ahmeti mësohen në shkolla sot dhe mësojnë të rinj prej tyre, këta janë pasuri kombëtare. Ma ke shpjeguar më mbrapa çfarë ke nënkuptuar dhe e vlerësoj shumë. Pa diskutim që jam mundu të bëjmë maksimumin tim si përmarrëse në rastin konkret që nga dita e parë që e kam nisë biznesin, që përgjegjësinë që unë kam marrë përsipër mos ta kem vetëm vetjake dhe personale, po të kaloj përtej asaj. Edhe kjo është në fakt detyra thelbësore një sipërmarrësi që në momentin që vendos të marrësh përsipër një sipërmarrje, pra përfshin shumë persona në sipërmarrjen tënde. Këtu flas për stafin që ti do angazhosh, flas për përgjegjësinë që merr ndaj klientit, si të kalojmë ideja. Dhe flas edhe flas edhe për gjithë pastaj ekosistemin, por flas edhe për gjithë ata që impaktohen në një mënyrë nga puna që ti do bësh, sepse do bësh disa ndryshime në çdo lloj fushë dhe në çdo lloj biznesi, pa diskutim për mirë nëse biznesi do jetë i suksesshëm, kështu që janë disa aktorë që ndikohen. Ideja e kam thënë shumë herë në shumë intervista, sigur kam bërë kështu në shkencë, unë thjesht
E shkura ime, fatmirësisht, ka qenë një shkuar e zakonshme, e çdo të riu ndoshta për fatin tim të mirë, i kam kalu gjithë etapat e jetës deri tani siç duhet. Nuk i kam ndjek etapat e shkollës, pra i kam bërë shkollën në kohën që duhet. Fëmijëria normale, nga një familje intelektualesh normale, me 4 motra të tjera, dhe më pas kam studiu në universitet, dhe momentin që jam gradu, kam mbaruar universitetin, kam filluar një punë të zakonshme, që ka qenë një nga gazetat më të mëdha në atë kohë, dhe flasim për kohën kur sapo kishin nisë të krijoheshin mediat vizuale të shkruara të parat në Shqipëri. Po flasim për 99-ën, dhe kur unë kam nisë biznesin, ka qenë vetëm një moment që kam marrë një shkëmbi nga një djalë i ri që kishte hap një agjenci reklamësh, që erdhi për një takim që do të bënim në të gazetë dhe do të menaxhonim një fushat marketingu, dhe nga ai moment më shëndes llampa, dhe ajo llampa u kthy në një pra ajo ideja u kthy në një biznes që sot është Iceberg Communication, që një pjesë e mirë e njohim, me një eksperiencë 20 vjeçare, me një staf prej 22 vetash, dhe me plane, që flasim kanë absolutisht shumë të bëndaj. Po, dhe kjo ishte një gjë shumë e thjeshtë që pata një impuls që më erdhi, as vetë nuk e kuptoj nga se. Domethënë, nëse të themi as vetë nuk e kuptoj nga se, në fakt ka ardhur nevoja e tregut. Ajo që unë them shpesh herë, sot dhe të themi herë pas here tek ai grup që na dëgjon, që do të mësoj diçka, është çfarë nevoje ka sot. Dhe nevoja sot për shembull është edhe në rrafshin e marketingut digital mix, sot mendoj që është shumë e madhe. Pse mendon që ky është vokacioni profesional? Pse mendon që është hyrja jote profesionale të qenë sipërmarrëse dhe të ndërtuarit e njerëzve? Të them të drejtën, në momentin që u nisa biznesin, tregu kishte një jetje të jashtëzakonshme për shumë lloj shërbimesh. Flasim që kishte pothuajse një dekadë që ishte përmbys komunizmi, erdhi demokracia dhe shumë biznese nisën, u gjendën shumë persona në kohën e dur, në vendin e dur dhe gjetën mundësinë e dur për të bërë biznes. Nisën shumë, jo të gjithë ja dolën, një pjesë e mirë eci përpara dhe sot një pjesë e mirë e tyre u bën sipërmarrësit më të mëdhenj në Shqipëri. Unë nisa një dekadë më vonë, dhe momenti që e thash më parë ishte thjesht një ndezje llampe, ishte vërtet instinktive. Unë si person, për shumë veta që dhe më njohin, e di shumë mirë që e kam çdo gjë në jetën time me instinkt të ndoshta ajo tani që e kam kuptuar më tej, mendoj që është ajo shqisa e gjashtë që nganjëherë disi përmarrës e ka, ose ndryshe siç thuhet në anglisht është dhe një gut feeling që ke për gjëra, ose ndoshta kisha pak më zhvilluar atëherë se dija që ishte syri i tretë, por që një dimension tjetër i gjërave që shifen nga ndjeshmëria dhe jo as nga shqisa dhe as nga ndërpres. Për ta demistifikuar këtë gjë, sepse jam e sigurt dikush që na dëgjon do thotë lum ti që kishe syrin e tretë apo lum ti që kishe këtë shqisën. Jo, ndjesia, njeriu, atëherë njeriu, secili nga ne, dhe po flas për një gozë që nuk mendoj kur që unë vija nga Mirdita, erdha në Tiranë në atë që dhe me atë paragjykimin që isha një bazë që me lukën e artë, vija nga një galeriu, më duhet të sforcohesha pak më tepër për të bërë vend në shoqëri. Në një shoqëri që e para njëri ishte paragjykuese ndaj veriorëve, vazhdo me që në ende, por pak më shumë ndryshe. Dhe kjo ishte ajo që më duaj një përpjekje më tepër për të treguar që shiko, unë jam veriore dhe jam krenare që jam veriore, ndoshta prandaj dhe ka qenë, dhe shpeshherë e them me shaka, që është ndoshta pikërisht ajo kokëpërcia, ka qenë me fat. Dhe insistimi i një vajze që vjen pak me kokëpërcinë e një maloke që nuk hoqa dorë lehtë. Dhe thash, e nisa pa e ditë vërtet fare se çfarë po bëja, por në momentin që hyn në atë valle, le të themi, në atë sipërmarrje e gjen veten në një rrugë totalisht të pashkelur,
që nuk e ke, pra nuk është se ishim mësu, se sot është një gjë tjetër, por përpara nuk është se ishim mësu në modele suksesi, nuk ishim mentor, nuk ishim edhe profesor në kohën që po flas unë që të tregonin prakticitetin e të bërit biznes. Por më tepër që nuk isha studiuar dhe administrim biznesi apo ekonomi. Kështu që të them të drejtën, në pyetjen që më bën, përgjigjja më e artë që mund të them se nëse mund ta quaj veten suksesshme është që unë thjesht e nisa dhe nuk hoqa dorë. Kjo nuk do të thotë që është vetëm kjo, sepse janë një mori gjëra që duhet të konsiderohen dhe një mori faktor që në momentin që nis një biznes, e parë një duhet të jesh pse është i rreth atë kjo? Pse mendon që gjendesh në punën që ke dëshirë të bësh? Unë besoj shumë edhe e kemi diskutuar shpesh herë bashkë që çdo gjë në këtë botë, përfshirë dhe ne, nuk jemi të rastishëm. Edhe mendoj që secili nga ne ka një mision në jetë, ka talente që i ka të fshehura, kur kemi bërë bashkë trajnimin, ka pëlqyer shumë modeli Hinkës që më ke bërë atë ushtrimi që më bëri vërtet për jo se ne nuk e njohim veten, por që mendoj që kemi shumë punë për të bërë me veten për të kuptuar kush jemi. Për ta pranuar. Dhe për të pranuar dhe për të kuptuar kush jemi. Më ka bërë një herë një pyetje dhe e kemi folë të bashkë, kam bërë një retreat dhe një doktor i Ayurvedës më ka bërë pyetjen kush je ti, edhe unë fillova dhe i tregova jam Rafaela e iceberg, se kjo është. Dhe më tha kush je ti, jo çfarë bën ti. Dhe thash nuk di atje ke një përgjigje, thash por nuk di ta them vetë kush jam unë. Më mbrapa e kam kuptuar edhe jam thellu pak më tepër te pyetja dhe jam thellu pak më tepër edhe tek ushtrimi që kemi bërë bashkë, se sa shumë e rëndësishme është të njohësh veten dhe jo ne themi po si nuk e njohun veten, pa diskutim që e njeh veten, por ka momente që ne harrojmë që na bën fëmiria një radh parë, si jemi rrit, familja, prindrit, me të mira dhe me të këqija, të jemi ato që do jemi edhe më vonë, si në shkollë, si në punë, si në jetë më mbrapa, si në pleqëri. Mendoj që është ai thelbi që na karakterizon kush jemi si njerëz. Dhe ata që jemi ne brenda e reflektojmë këtë gjë, e reflektojmë në çdo gjë që ne bëjmë. Na çfarë mund të jenë 2 ose 3 gur kilometrik në këtë ecjen tënde në vokacionin profesional? Ditë që ke thënë për shembull, e bëra ja harita se vendoja do. Kam pas shumë momente shumë të bukura në karrierë, emocionuese. Sigurisht që momenti i parë pa diskutim është momenti i euforisë, i gëzimit që ka një njeri kur nis një biznes, i duket vetja shumë i rëndësishëm, sepse pa e kuptuar fare se pse duhet vetja e rëndësishme. Ato pastaj janë hapa kështu më mbrapa, por që ja kjo është gëzimi më i madh është kur ti bëhesh sipërmarrës. Edhe e thu që unë kam biznesin tim. Kjo është e para momenti që nis. Momenti tjetër që është jashtëmase i rëndësishëm është kur ti krijon ekipin, pra shloguja, krijove brandin dhe krijosh ekipin. Edhe ta ndërtosh ekipin është shumë proces i bukur, shumë i vështirë, por shumë i bukur. Dhe do doja të thoja që me icebergun kanë punuar shumë veta ndër vite, por një pjesë e mirë atyre janë ende me mua. Dhe është emocion i jashtëzakonshëm të them që kam një person që i them nuk e imagjinoj dot si mund të jetë kompania ime pa ty, sepse ka 20 vjet që punon me ne, që është Edvin Qefalia, që është edhe dizajneri kryesor, le të themi, drejtori artistik. Dhe pastaj shumë vetat e tjerë që është Arbana dhe Suela, që janë krahu imi majt dhe i djathtë, që janë po pra prej më shumë se 15 vitesh me icebergun. Kam dhuratën që ka shumë vite që punon me mua, që besoj e njoh më mirë se që njeh dhe dhurata vetë. Dhe një pjesë e mirë e stafit. Pra dhe ky është pjesa e stafit dhe e treta është sukseset që fillon pra momente shumë bukura sfiduese të biznesit. Pa diskutim, nëse do ta them sigur që do jetë aty dhe do ta them me shumë krenari, ka qenë momenti që ne kemi bërë
dekorin e Vlorës për 100 vjetorin e Shqipërisë. Edhe ky është nga ato raste që e bën 1 në 100 vjet, një herë në 100 vjet, që janë historike. Kjo është një ngjarje historike, nuk gjej rast me falenderu gjithmonë ish-kryetarin e bashkisë së Vlorës, që më dha mundësinë atëherë dhe më dha besimin një herë, që nuk më njihte realisht Gjika. Thjesht falenderoj me me zemër, nuk më njihte fare dhe ma besoi këtë mundësi. Kështu që këto janë ato 3 momentet, pa diskutim ka momentet e jashtëzakonshme që kam pas kur më është besu puna ime më parë për bërë një eveniment 20 vjet përpara, që nuk isha kompania e parë që bëra eveniment zyrtar, që ka qenë fabrika e Cimentos, që për mua kanë qenë klientët që më kanë besu të parët dhe pa diskutim kanë ndërtuar atë bazën e besimit tim për veten edhe gjithë statit. Njerëz që për mua janë përjetësisht në historikun tuaj. Përjetësisht ato jo vetëm bashkëpunëtor, po miq që i konsideroj për jetë. Është e përsosur, ajo që unë doja një mesazh të ndaja këtu është që kemi të tërë detyrë, që të kemi mundësinë të japim të rinjve që kanë një ide, të japim mundësinë të marrin projekte, edhe duke marrë rrezikun që mund të gabojnë, edhe mund të marrin rrezikun e një failure, e një dështimi, por është ky brez që ka nevojë tani ta bëj këtë gjë me atë që unë shoh tek ju, në të vazhdueshme është mundësia që jepet të rinjve, të vinë të ndërtohen tek ju, dhe pastaj të dalin dhe të ecin në rrugën e tyre krijuese, që për mua është shumë e mirë. Ne kanë të dyja kemi kaluar Covidin, pyetja ime. Në 2020, duke marrë 2020 si një pjesë të kaluarës, për të ardhur për sotme dhe për të kaluar tek pjesa e tretë pastaj. Në 2020, çfarë ishin 2 mësime që ishin për ty gjëra që do t'i marrësh me vete, që janë do 150 vite që ke përpara dhe kesh me vete gjithmonë. Do përpiqem të përgjigjem të dy pyetjeve që sapo më bërë, sepse lidhen shumë me njëra tjetrën. Kur nis një biznes, është për te sa lek do bësh. Nëse bën sa lek më shumë, nëse do flesh në një krevat pak më të rehatshëm, e dyshek çik më komod, që do bëj 1000 euro më shumë, apo në një shtëpi që ke 2 dhoma, 3 dhoma më shumë, më besoni, e kemi thënë, nuk do të tingëlloj klishe, po nuk të bën as si përmarrës më të mirë, as më njerëzor, as më të suksesshëm, ndoshta po nëse sheh vetëm interesin tënd personal, po detyra një si përmarrësi është për te kësaj, dhe prandaj e thash që sa e rëndësishme është stafi dhe sa e rëndësishme është pjesa që ti do të ndash, sepse ti për ca njerëz i ke ndryshuar rrjedhën e jetës, mos do kishin bëj punë tjetër, një pjesë i ke fut në rrugën tënde. Janë familje të tëra. Dhe janë familje të tëra, po. Dhe ke një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Dhe ajo që unë kam ndesh të bëj është nuk është se kam ndesh të shpejt sa lek më shumë llogarinë time, të them të drejtën, të pisa lekë e gjithmonë kur je si përmarrës, në varësi të biznesit, po nëse bën biznes të ndershëm me punë të pastër, mos e mendoni që do pasuroni në një ditë apo sepse do keni lek, do keni gjithmonë sfida dhe do keni gjithmonë vështirësi për lek, por që nuk është leku mjeti që është një indikator. Po, është patjetër, nuk është mjeti që ju drive, se s'di fjalën në shqip, që drejton në përtes përpara. Unë personalisht e kam ndjerë që në fillimet e karrierës time që është shumë e rëndësishme për mua dhe ma identifikova edhe kur e bëm bashkë trajnimin që unë jam një person që është shumë e rëndësishme që të arrij atë maksimumin e suksesit tim, kur shumë njerëz besojnë tek unë, edhe kur shumë njerëz betohen dhe hecen. Besojnë tek unë, jo vetëm stafi në rastin konkret, por kur ti ke mundësi të ndryshosh me një këshill, me një inspirim, ndoshta siç e bëri dikush për mua atëherë që ti kesh mundësi të krijosh, të jesh vetë një model suksesi për të tjerët, dhe kur dikush të thotë që unë të kam dëgjuar një herë një auditor dhe nga ai moment kur kam nisë një biznes, do të thotë që unë base i kam ndryshuar, po mund të jetë një person, mund të jenë 10 persona, mund të jenë 100 persona. Nuk ka rëndësi se sa, por të paktën një personi ke pas mundësinë që ti tregosh
modelin të suksesit dhe t'i thush që kur unë e bëra këtë gjën pas asgjë, pra sepse ideja është tani që ne këtë po mundohemi të promovojmë. Sepse shpesh e bëjmë pyetja, a duhet të kesh shumë lekë për të si biznes? Sa po e shkruan, ëh? Po. Është apo e keni më kollaj se keni lekun. Nuk është. Jo, s'kam pas asnjë lek. Unë kam qenë sikurse shumë familje po flasin para shumë vitesh, nuk kisha asnjë lek dhe kisha edhe një histori që e nisa me një shoqen time të ngushtë. Ajo futi kompjuterin, unë futa pak lek, aq sa kisha. Dhe shoqja ime e ngushtë vendosi të largohej nga Shqipëria, si shumë të rinë në atë kohë. Edhe në fakt me të drejtë ai do të merrte kompjuterin mbrapa sepse kishte futur dhe më duk sikur më mori një pjesë të zemrës, më mori gjithë sepse më duk ai kompjuteri dhe nuk e kuptoja që ishte thjesht një ca materiale që do të kaloj nga një flash në një kompjuter tjetër, po thjesht ideja që më mor kompjuteri ishte nuk ishte te kompjuteri thash, po ishte tek ajo që më duk sikur dhe thash dhe po flas këtu për investim që mund mos pra një kompjuter edhe shumë pak lek, 500.000 lek vjetra ndoshta nëse mund ta qyj kështu. Kështu që ta diskutojmë që edhe për të thënë që sa e rëndësishëm është leku në nisjen e një biznesi, sigurisht që vjen një momentin që ke idenë do fillosh të duhen ca para për ta zhvilluar idenë tënde. E kam thënë kudo ku më është dhënë mundësia, e kam thënë edhe tek ja kam thënë dhe ministres financave një herë që më është dhënë rasti, ja kam thënë edhe ministrit të sipërmarrjes. I kam thënë që nëse duhet bëni diçka për të rinë, duhet flisim me institucionet financiare që aksesi për financim të jetë më i lehtë. Mos i torturoni për të marrë 500.000 lekë të reja dhe vu hipotekë në kolateral hipotekën e shtëpisë prindërve siç kam bërë unë. Dhe mbase I kam lënë prindrit të shkret pa gjuhë deri në momentin që riktheva shtëpinë sepse dhe ata kishin frikë se unë mund të falimentoja. Dhe është shumë e drejtë sepse ata kishin punuar gjithë jetën për të bërë të filarë koha në fakt për ndërtuar dhe financial angels, mos e të qeverisë. Kjo mund të jetë një thirrje për biznesin, të cilët kanë mundësi dhe kanë sa lekë të fillojnë të besojnë. Ka nis disa iniciativa shumë të mira në ekosistemin që folën. Dhe më vjen mirë është dhe mi kesha ime Fabiola Duro që e ka nisë dhe ka bërë një fond investimesh, se sa do filloj të jetë konkret, kjo do se cila fazë don ato kone vetë, por e rëndësishme është që është krijuar. Dhe për të thënë çfarë na ka mësuar 2020 është pikërisht kjo që në asnjë gjë nuk ka më shumë rëndësi se sa shëndeti, kjo dihet. Dhe sepse jemi të gjithë të barabartë dhe nuk në mënyrë më absolute nuk edhe ai që ka shumë para, edhe ai që ka zero para, përpara Zotit edhe një fuqi më të mbinatyrshme se sa ne, është krejtësisht I barabartë dhe do të kuptoni se do ta thjeshtojmë, është një punë, një vokacion që shumë njerëz zgjedhin ta bëjnë, nuk është kaq e kollaj sa duket, është e bukur, siç po themi, por janë ca aksioma që dalin mbi ne që do jesh në biznes, do jesh shumë mirë, po duhet të jesh mirë. Dhe është sa kujdesesh për veten. Leda, ajo që ka rasti, domethënë, për ta saktuar këtu është çfarë na mësoi gjithë 2020 dhe çfarë I mësoi sipërmarrësve 2020. Shumë e rëndësishme për ta kuptuar. Gjithë kemi kaluar atë që kemi të gjithë. Pra, por përgjegjësinë që ke në momentin që ndodh diçka që krejtësisht e paparashikueshme, pra duhet gjithmonë të mendosh që kur kemi bërë ato planifikimet fillim vitit, kemi thënë kush është skenari pozitiv dhe negativ, por kur as në skenariet e filmave më kështu, as në ëndrat më kështu nuk do mendonin që do vinte një pandemi që do ndryshonte gjithë fatet e botës. Ajo që është shumë e rëndësishme për ta përmend këtu, është një moment ndoshta që një sipërmarrëse tregon veten në raport me stafin, në raport me emrin që ka ndërtu dhe integriteti një njeriu duket pikërisht në momente krizash. Kur ti je mirë, je I suksesshëm, ke disa para më shumë, ke pak influencë nëse mund ta quaj kështu, të gjithë janë mirë me ty. Sepse s'ke asnjë arsye për më tepër kur edhe natyrë pozitive, unë jam mundu mos krijoj konflikte edhe me ata që masi që konkurrent kanë bashkëpunime shumë të mira. Por integriteti I një sipërmarrje si tregohet pikërisht në këtë rast. Dhe pyetja më e madhe që ti I vë vetes në atë moment është do mbyll biznesin, do e minimizoj atë, sepse ne
nga marsi deri në tetor nuk kemi faturu as edhe një gjë. Dhe po ju them një shifër sa për kështu që shpenzimet mujore ose humbja ka qenë 20.000 euro në muaj. Dhe një shoqja ime kur po flisim më tha, wow, Rafa, je kaq e qetë pa mu, mbas 6-7 muajsh, i thash, unë sigurisht që nuk jam e qetë, sigurisht që ka qenë një goditje shumë e fortë. Por nuk po ja shohim post goditjet. Por i thash, nuk do ndryshonte asgjë nëse unë do stresohesh aq shumë, pra stresi ka qenë aty, po që duhet të them që sepse ai momenti është ai që menaxhimi dhe i këtyre momenteve të tilla është shumë i rëndësishëm, me rrit qetësinë, me rrit kthjellësinë, me pa kush do jetë hapi që do ndërmarr dhe pa diskutim mos me marr vendime emocionale, sepse kjo situatë e tillë të sjell në një lloj vendimarrje emocionale, sepse tani ti heq gjithë sepse s'kam më. Dhe kam pas dhe fatin që më kanë ndihmuar shumë edhe stafin. I kam pas në krah, e kemi kaluar bashkë, kanë qenë këshillat e përbashkëta që merrnim dhe mblidheshim. Pra kur ishte ajo që si do bëjmë, çfarë do bëjmë, e japim edhe një shans vetes, që të mos hiqim njerëz nga puna, sigurisht me disa reduktime rrogash patjetër, dhe kështu që patjetër nuk ishte e pamundur ndryshe, dhe me mirëkuptimin e secilit. Dhe tham që okay, do ta kalojmë gjithë bashkë. Në fakt, kjo ka qenë jo vetëm për meritën e sipërmarrësit që e vendosi dhe tha okay, unë do ju marr gjithë në punë, por ka qenë e padiskutueshme edhe për mirëkuptimin e gjithë stafit që kjo situata është e tillë, do ta kalojmë gjithë bashkë.